Se di Andrea, dhe për zotin, zdiqa me të një. Një të moment, i në, do më thënë, një kështu aspekti është diçka që... Borde, të si shkrem? A? Shkrem të kje? Kom, pëse? Kom, pëse? Ju mërë kështu akje në një tjetër? A, jo, jo këmë dhonë në Rinesës, do. A, okej. Është diçka që... Ndjenjat janë halo, po janë menime të bëshme. Ti zani, kërë thonë edhe në dhemë, në ndjekë kështu, pashtu, se di për... O nuk e di vetë, mëre. Edhe këtë din shumë mirë, se unë e zaka menin e vendos. Andrea, regulo mikrofonin. E din shumë mirë. Edhe apet në vend që si vendime. Qëm të dhvë mendimin? Qëm të vendosim? Po së që mendim është ti mendimin... A di qka? Kjo pjesë e jetë. Tu gatë për përshme. Kjo është pjesë surprizave, shikot qa solin. A ka neset pite? E, po bëjmë pite. Me qka? Me vezë janë brënda, pasaj do vim pak djath në pite sipër. Do të me rritë bugjetin. Të mira janë për... Du më shëndur ty. Ha? Du më shëndur. Kjo është artiste. Ha? A ke mikrofonin në të bëshbuk? Po, po. Luanesha... Ja kam bu emrin. Gjigandja. Luanesha ma ka dhe emrin, Luanesha. A i më fletë Luanesha, se përbalëm këshu dhe jam e sinqertë, të do, po mos më paku kja, kush e kish bubu këmë? Jena në mëre. Ga po e folë edhe një fjollë. Folë, folë, amam. Ato se, ja kënë pëjtë ujtë më. Më shëlegojen. Folë, folë, pak, Allah. Më shëlegojen. Valentina, dhejnë finale e di. Dhejnë finale e më. Vishë Zoti e di. A vla, a gatun kjo? Unë gatun. A gatun? Ditë natë i kam gatun. Tërgat drejt. Gjitë natë. Mos ma hup, se i kam njësë. A ka bëhat orizin o Leo, e ka bëhat orizin. O vlaq, po them, vlaq. O zoti ma, vlaq. Shë kjo të ashtë... Së konë kështu me menimet e të kazare, së kështu e bëbukë një. Ja, ja, së është gëtë se mire. Ka pak. Bukën që ma ki buti, nuk ma ka kujta së penjon së tamë, mëj. Po di se e kam bëtë mirë, kështë që... Vishë disa hezës më ka shku mirë. Kështë që... Leo, gjithë kemi bëhë gabime, o Leo. Kena bëtë gjithë gabime njëtë. Disa kemë bëhë shumë, mërë. Vetëm Zoti nuk bën gabime, njerëzit bën gabime dhe ato të mirët falin. Ato të këshinë pastaj nuk falin kur. Ti, Leo, se me ndonë për gabime që ke bërë? A me ndonë që mund t'i bëhesh prapa, po... Disa po... Po? Nuk e di për që kam vete, a më e di për shkëtë të gjithë. Së dhjetë se më për që ka bimë është këbo, këtë unë... A, me këta? Po, me këta, them unë, me këta, nuk ka lidhë e pare për... Me këta? Me këta? Sem këta, unë e me Marcelen, të të lutëm. Me Selen. Shek ja të ashi. Po jo, mos më thuj që është të brëse kam jare. Ha, e zemë se që kam jare, vlo, nuk moju në këtu përse neve të kë. Me këta? Me këta? Me Marcelen, dhe. Lulli, më sreshëm të të mërgjumë me që. Nuk mërgjumë. Po mërë mikrofon, mërë. Po, ku për mërgjumë i mu? Po mërgjumë i ku të dujën e dhe së fanë të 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 të. Me këtë, thëmë gabime që i ke bo, a me nëshë kemi i përstrit përstrit prapë? Nuk më përnë vetë, mërë. Dajt vetë akëtë. Në ti, lahet. A në të mërën me ti, ta se dalin... Meral, meral. Është diçka që... nuk më kanë dohë.